Një ngjarje madhe ndodhi dje në bot, si jetimi la e vletrit e ti. Babo mori rrugën atje ku lufta ndizet zhari. Dolën ministrushët e ministrushët që me nat në aeroport e një nga një me babon përqafoheshin si shok të malit dikur motit. Babo ruhu, kujdes babo, me ndo kombin babo mes hukamash e vajt i jepnin gjatëtimin e fundit heroit që vështrimin ngulte në horizontin e agimit. Na të mugotir shpirtra është zalisur ndje një zë. Babo, babo, a do të më sillesh matrioshka ruse? 30 shikime a car ran mbi të. Babo po shkon të luftoj kundër rusëve dhe mallrat e tyre janë në embargo. Babo pshertiu, por në fund u nda me të gjithë si Kostandini me Doqinën. Pastaj hajde më thuaj që babo nuk është trim si Selam Musaj, apo Mit Sokoli. Zulmën e kombit e ngjiti në apogje. Sa pa aeroplani u shfaq në qiellin e Kievit, rusët e morën vesh, ikën nga sytë këmbët dhe u futën në vend strehime. Ca prej tyre kishin mbushur poturet dhe dugma e groshës startare ndiej në ajër. Erdhi than zjarmi i tokës Skënderbeu i shqiptarve. Hajde mos të iknin se ulej dhe i bënte rezil me 2-3 thagma nga të vetat. Populli martir haroi vuajtjet, kur pullumbi i paqes po ulej. Babo është apostulli lirisë dhe armiki tiranisë. Sa pa u takua me Zelenskin, pa shkëmbyer mirë për shëndetjet e rastit, i tha: "Mi jep një helmet, eja të ikim në front. Unë vërtet jam më artist i kryeministrave dhe kryeministri më i mirë i artistëve, siç do ta përkufizonte këtë spiri, por di dhe art ushtarak." "Jo vëllai," ja ktheu Volodimiri, "është me rrezik të madh. Kam përgjegjësi për ty. Je goxha udhëqës, shefi i një vendi të NATO-s. E të zën rob ç'na mbet, ku i diet? Ata ushtarët kanë lexuar tregimin tënd antologjik të përkthyer në çdo gjuhë. Ina ina i qi brekët dhe na gjen belaja se tani nuk u bëjnë sy të dritë nga humbjet." Babo i tha: "Dëgjo, un kam eksperiencë të madhe me taktikat guerrile, ndaj kam ardhur të t'i mësoj edhe ty." Në vitin 2019 opozita dogji mandatet. U ndez Tirana. Komandant Luli sulmonte me hotja në eftëkët e vetë, e i ka une u bëra frike madhe, por ju punova qindin, ju dili aty ku se prisnin. Një dit hyja në qytet si shitës qumshti i veshur si fshatarët aty rotu, tjetrën si kamionist me kominoshe plot një lavaj. Më pas bëja si turist punk e flisja vetëm anglisht, herë si postier me biciklet dhe herë si shitës ambulanta kulloresh. Edhe ministrat vinin herë në shijak e herë në mulet, të veshur si buqe punëtor, hipur mbi qere e karroca teke, bënim mbledhje dhe firmosnim për Shqipërinë e tenderave publik. Atje mbi kryeministri bam e bum, zjarre flak, un flia si partizanët te shtëpitë e popullit në bazat e Dajës. Një torbë merja me vete dhe librat e Ornella Vorpsit, që i përktheja e shpesh me lot, i laja nga ndjeshmëria që më shkaktonin. Buk kripe e zemër, po dhe ndonjë pul, keca qinj, aty ku gjeja. Gëzoj njerëzia katundeve, i knaqja me qyfyre se më jepet shumë për hoka. Rrezik me sy kam parë, se ata qeraten ishin të pezmatuar. Më erdhi në ndim Amerika me palmerin, se ca vite ashtu do të jetoja zgëqeve. Shqyqyr vëlla që janë Amerikanët, i vështiri i legaliteti. Ja ti po e provon vetë, në shtator prap do e kem atë halë. Berisha dhe Meta fillojnë përsëri dhe do të më duhet të marr rrugët. Tani janë dhe të stresuar dhe kanë dorë të keqe, nuk ka derman që i ndalë. Por unë ikë si Pompeu dhe këthem si Cezari. Në 98 në autorën, mama Ruzakët desh në qartën, se e hua jam gjatë në pushtetun. Ka përzym mure e ledhe, frymën e ndalem në Rogner, vetëm një halë patëm, unë dhe i mami, por ja hodhëm paqë. Unë më mderin, po shpëtuam gjërat të tjera. Mendoj që me këto taktika të shkojmë dhe në Luhansk dhe Donetsk. U japim zemër tanëve. Unë isa nëzitim ti se më duhej të merja dhe ca nga generalet e Nikos e të hidhja ca bumje nga lartë dhe të nahap një rrugën. Por kam edhe një 2-3 ministresha Hazërgjevap që zjarë ndjerin nga goja. Janë artilleri e rënda ato vla. Merë flak jalia kur lëshojnë ato lafe si gjyle e nemqes. Ku flasin ato, opozita futet në mbanka. Me tre fjalime këtu në front e bëjnë zap këtë urdi armike. Po që do, kam betejat hapura dhe i lash në luft atje. Zelenski u mallëngjyë. Ti paske patur halle, nga këto tonat nuk janë gjë. Para këtyre këshillave ndime e NATO-s 5 me iq është. Babo u ndjej nga zëllyer me kontributin që dha për paqen botërore. Për gjërat mëdha ka lindur i uruari. Shqipëria është sa një gotë për dalgët e ti të mëdha.